Dhe tani i vjen radha një këngëtarit prapë të mirë njohur të Skraparit, Xhejit Kaplanit. Edhe sipas vargjeve të këngës që këndoi Xhevua, kënduan edhe Grat. Tani kthehet nusja nga të parët. Dhe Xhejit e këndon shumë bukur me 20 të ëmbël këngën kur nusja kthehet nga të para. E voj zalezi me ki I se moj kur vjena je Ja, për të gjithë.